Nga Serbia në Kosovë arriti veç lajmi për vrasjen e tij, por jo edhe kufoma. Ndërkohë në rrjetet sociale u shpërndan rrufeshëm fotografi e video të Faton Hajrizit, të shoqëruara me epitete të larta për personin që autoritetet serbe thonë se vrau një polic të tyre dhe plagosi një tjetër. Me lartësimin e emrit të arratisurit nga burgu i Smerkonicës nuk po pajtohet kryeministri kosovar Albin Kurti, i cili kur foli për të mërkurën në mbledhjen e qeverisë pati një thirrje. I ftoj qytetarët e vendit ton të mos bien prej e euforis së heroizimit dhe romantizimit të Faton Hajrizit. Patriot në Republikën e Kosovës është rreshteri i policisë së Kosovës, Afrim Bunjoku, i vrar në Bonjës të Zveçanë. Ky kërkoi hetim për rastin teksa përmendi konfirmimin se gjurmët e gishtave që erdhen nga Serbia përkojnë me ato të Hajrizit. Sqarimi i rrethonave që nga ikja në drejtim të Serbisë e deri te vrasja e tij raportuar kërkon një hetim vendor dhe ndërkombëtar. Kjo do të mund të largonte paqartësitë që ministri i punëve të jashtme thotë se janë në këtë rast. Nuk kemi asnjë garancë që bëhet fjalë as për personin e vrarë dhe as për ndonjë prej pretendimeve të tjera. Deri tani gjithçka që ka ndodhur në Serbi është në mjegull. Megjithatë, zëvendës kryeministri a thotë se ndihma e shtetit s'do të kursehet për avokatin autorizuar nga familja që të kërkoi trupin e Hajrizit në Serbi. Jam shumë e sigurt që problemi më i vogël i avokatit do tjetë bashkëpunimi dhe gatishmëria institucioneve për t'i qëndruar në krah aty ku kemi mundësi. Gërvala deklaroi se për këtë thirrje për ndihmë kanë drejtuar edhe bashkësisë ndërkombëtare.